pa afrohet nata e Valpurgës. Sipas besimit popullor gjerman, në 1 maj shtrigat organizonin një orgji satanike në Broken, në një nga malet e larta të Harcit. Me përhapjen e krishtërimit në Gjermani, këto të kremte u dënuan nga kisha dhe njerëzit që merrnin pjesë në to quheshin si shërbëtor të djallit. Në fakt, kjo është nata e luftës së djallit kundër të mirës. Shtrigat fluturonin si për një fshese, apo ndo një kafshe, ndaj Mefistofeli i propozon Faustit që dhe ata të menin një gjëtë të tjilë. Por Fausti i beson këmbëve të veta, a i dihet i rilindur, sepse dihen pikërisht ajrin e pranverës, erën e pishës, erën e mështeknës, apo burimi që gurgullon aty pranë. E kundër ta e ti është Mefistofeli, a i thotë se ndihen dimër, hëna del si diski kuq i ngrënë, që para lajmëron veç të këqia. Gjatullës, ata të dy do t'i shoqëroj flakë jeshilja. Ata këndojnë dhe se cili me zërin e vetë, Mefistofeli tenor, flakë jeshilja bas, dërsa Fausti soprano. Imazhet që dalin për para janë si imazhet e ferit. Po kështu, kjo këngë do t'i ngjaj një simfonie të hijeve të vdekjes. Dhe është kori që nxitë, kush sarin në maj sonde, është i humbur për gjithmonë. Ndihet një argëtim i madh nga të gjithë shtrigat e shtriganët. Një shamat e nëmur me qindra zjare që mbrambullinin, hanin e pinin e bënin orgji. Plot e plot njerëz të maskuar, aty Mefistofeli me Faustin, pan dhe ministra, general, parvenu, autor, shtrigan, matrapas, madje takuan dhe prokto fantazmistin. Ai ishte pikërish një person real, i cili ishte kundështari kryesor i Goethes dhe i Schillerit. Ndërkaq, prokto fantazmisti e ndihen edhe Mefistofelin, edhe Faustin. Ndaj ai thot, unë nuk do të vdes pa groposu më parë një djallë dhe një poet. Mefistofeli do të nxitë Faustin që të kërcej me një vajzë të kolme, por Faustit nuk do t'i hyjë asgjë në sy, sepse atje për tej, ai do të shohë Gretën, si një hije, e cila në qafën e saj të bukur kishte një verore të kuqe, si mykël thike. A nuk është ky një detaj që do të na tregoj? Më vonë, se Greta ka kryer, është futur në radhën e vrasësve, pasi për fajtë të saj, ka vdekur e jëma, ka vdekur vëllai dhe në fund fare ajo ka mbytur foshnjën që kishte me Faustin. Fausti nuk di asnjë gjë dhe Mefistofeli do të përpiqet që t'i ai heq mendjen që andeja. Dhe pas ëndrës sonatës së Valpurgës, që shërben si një intermezzo, do të vi drita e diellit. E kjo dritë do të na i tregojë gjërat reale, siç janë në të vërtetë. Ka ardhur një ditë e zymt, mbase më e zymt edhe senata e më pashme. A që thellë duke dëshpërimi i Faustit për Gretën, e cila pret ekzekutimin, Goetheja haron ta shkruaj në vargje nga hidhërimi dhe ai, dhe i gjitha pjesa është e shkruar në prozë, në një prozë vajtuese. Ndonë senata e Valpurgës zgjat veç 3 ditë, ajo është më tepër simbolike, sepse do të tregoj që ka zgjatur po aq gjatë sa Margarita ka lindur foshnjën me Faustin, pastaj e ka mbytur dhe tashmë ajo ndodhet në burg. Mefistofeli do të stepet nga agresiviteti i Faustit, i cili i kërkon patjetër që ai ta ndihmojë dhe të shkojnë ta lirojnë Margaritën. Ai i premton Faustit që do ta ndihmojë, duke e vënë në gjumë gardianin, veç se ata të dy duhet të dilnin pa ardhur mëngjesi. Margarita fillimisht mendon se Fausti është gjelati. Fausti i lutet ta haroj të shkuarën, vetëm një hap dhe ajo fiton lirin. E pra, Margarita gjendet midis asaj. Ta haroj
krimin që ka bërë dhe të shkoj të gëzoj dashurin me Faustin apo të presi dënimin. Dhe Margarita në një moment të caktuar do të kthjellohet. Ajo do ta kuptoj se përpara nuk ka Xhelatin, por ka Faustin. Dhe ashtu, me mendje të kthjelluar, ajo nuk do të pranoj të shkoj pas Faustit. Dhe pikërisht, kur Mefistofeli do të thot vetëm dy fjalë, u gjykua, ne do të ndiejmë se si Teu i thikës së Xhelatit do të bjerë mbi qafën e Margaritës. Dhe më pas, zëri tjetër u shpëtua. Nga se u shpëtua Margarita, Margarita do të shkoj në fer, apo do të shkoj në parajs. Atë do të shikojmë më vonë. Tani do të jemi në pjesën e dytë të udhëtimit ton. Fausti gjendet i fshtrirë në një lëndin me lule, i rrethuar nga ëngjët, i hipnotizuar nga djalli, për të haruar gjithçka të keqe që i ka ndodhur në jetë. Natyra do të kthehet në balsam të shpirtit për të. Po a nuk na ndodh të gjithëve kështu? Kur kemi një fatkeqësi në jetë, mendojmë se kaq ishte mbaroi, por jo. Dhimbja fillon avash-avash të zbutet. Atëhere hynë në loj edhe harimi. Pse? Sepse jeta në ofronë gjarje të tjera, të reja, qok të gëzueshme apo të trishtueshme të cilat përsëri ne duhet që t'i përballojmë. Nga bardhëzia e jetës, Faustit i shfaqet një ylber në harkun e larzuar, i cili i zgjon vendimin e patundur që të arri një jetë prore më të ndritur. Qante, do të shkojmë në realitet, në pallatin e perandorit. Perandori i Gjermanisë, i sapo kthyer nga Roma, me bekimin e papës do të mbajë këshillin e tij të fshehtë. Më tepër se një figurë historike, Goethe-ja ka dashur që të na jap fundin e një perandorie në rënje, pasi ajo mendon vetëm për luksin e saj dhe as pak për popullin. Pra perandori është një figurë simbolike. Mefistofeli ka zënë vendin e Lolos së më pashëm të perandorit dhe i drejtohet atij me një sarkazm të hapur kur i thot: "Ku ka vend dyshimi, kur madhëria ka kaq pushtet dhe forcë?" Madje dhe nga pëshpërimet e turmës neve do të kuptojmë se sa dinak dhe sa bukur ditka të gënjej, thonë ata. Ky Loloja i ri me siguri do të paraqesë një projekt. Perandoria është në gramën e fundit nga korrupsioni. Kuptohet nga fjalët e secilit që përbën majën e saj. Është kancelari, komandanti ushtrisë, drejtori i thesarit, marshalli i oborit. Në fjalët e kancelarit do të kuptojmë se janë dy forca që luftojnë kundër njëra tjetrës. Janë kalorësit me priftërinë përballë heretikëve, magjistarëve dhe turmave. Shikoni se sa aktuale janë këto fjalë dhe në ditët e sotme. Shkojmë në faqen 247. Dhe ç'është e mirë e drejt prishet, si mund të mbrodh kështu arsyeja, e vetmja që na çon në mbarësi. Së fundi, dhe njeriu i ndershëm, i falet lajkatarit, rryfet qiut, gjyqtari që nuk dënon dot, i bëhet në fund shok vet katilit. Unë i përshkova punët zi, por gjendja është edhe më zi, do të thot kancelari. E pra, demagogjia që bën perandori dhe të tjerët është shumë larga asaj që ndodh në realitet. Mefistofeli e kupton se mungesa e paras është kryesorja e cila është duke e përmbysur këtë perandori. Ndaj ai e bën Faustin këshilltar të perandorit dhe Fausti do ta shpëtoj perandorin nga një krizë financiare, duke futur kartë monedha të cilat u krijuan prej djallit Mefistofelit. E teksa punët në perandori janë duke ecur shumë mirë, Fausti dhe Mefistofeli po organizojnë një ballo me maska për karnavalet. Aty janë të gjithë,
perandori, obortar, bura e gra, fausi dhe Mefistofeli të veshur me kostume të ishme si pas zakonit. Kjo është një skenë e ndërtuar me motive mitologjike, pasi aty është edhe perëndia e botës së nëndeshme, është Pluti. Aty janë parkat, perëndeshat e fatit, janë furit, perëndeshat e hakmarrjes. Pa pritur, në maskarad do të shpërthejë zjarri dhe Pluti do t'i drejtohet me fjalë shumë të fuqishme lajmtarit. Një ngjarje e lemerishme do të ndodhë, që gjithë bota ka për ta mohuar, shënoje besnikërisht në protokoll. Çfarë ishte kjo ngjarje? E pra, kjo ngjarje pikërisht do të ishte revolucioni. Këtë janë nuk e thot apo, nuk e zë fjalën evolucion, por simbolikisht ai na e paraqet këtë lëvizje madhore të popullit kundër sovranit. Të nesëme në mëngjes, Fausti dhe Mistofeli do t'i kërkojnë falje perandorit për këto zjarre të shkaktuara. E me gjithë se rezikoi të digje gjithë perandoria nëse Pluti nuk do kishte dhënë urdhër që të pushoheshin zjarret, perandori i çuditi ata kur ju tha: "Jo, më pëlqejnë shumë këto lojra me flakadan flake, sepse dje, teksa njerëzit më afroeshin dhe ishin të rrethuar me ra zjari, më duk vetja si Pluti." E pra, nuk atë drejtë me Mefistofeli, kur thot: "O madhëri, s'pas ke aq mend sa ke pushtet për të sunduar, një mendim sa i guximshëm i gëtes në atë kohë, aq dhe aktual për ditët e sotme, teksa shohim që ka plot njerëz që na udhëheqin, që nuk kanë as kulturën dhe as shpirtin e duhur për t'u bërë lider të vërtet."Pasi Fausti dhe Mefistofeli e shpëtojnë perandorin nga kriza financiare, ai do t'i besoj një gjë të jashtëzakonshme të dyve. Çka brenda dheu, ju a besojnë juve. Do të jeni kujdestarët e thesarëve. Tani do t'jemi në galerinë e nëndeshme, ku Fausti po grindet me Mefistofelin, duke i thënë se duhet të përmbushin dëshirën e perandorit për të gjetur Helenën dhe Paridin. Një pikë e fortë kthese në ndjeshmërinë e Faustit do të jetë përballja me Helenën, fytyrën e së cilës ai e ka parë në fillim tek pasqyrat në dhomën e shtrigave. Le të lexojmë këto vargje që janë me të vërtetë të mahnitshme. Kam ende sy në shpirtin tim, as derdhet më i pasur burim i bukurisë. Shtektim i të mertë më pru lumturin, për para bota sish asgjë për mua. Si është tash, pas meshtarisë sime, e dëshirushme, e fort dhe i qëndrueshme, mu shoft sa më parë frym e jetës, po që se zvirdhem teje ndonjëherë. E pra, kjo bukuri nuk është aq konkrete, sa është fjala për një bukuri estetike, që është e barazvlefshme me përsosmërin. E arrin Fausti këtë për mes shqisës së syve, por jo vetëm kaq, për mes shqisës artistike, a i mund të daloj, a i mund të reformoj këtë bukuri dhe të bëj atë të përsosur. Prandaj, arritja tek përsosmëria është një rrugë dhe një udhtim shumë i rrezikshëm. Ama, tani që e ka kapur, Fausti nuk do ta lëshoj nga dora. Ai zgjat duart për ta prekur, por ndërkaq, a preket hija, a preket ai vezullimi? Sa herë kemi dashur në ëndër të përqafojmë njerëzit tanë të dashur të cilët nuk jetojnë më, por nuk i prekim dot. E pra Fausti tronditi gjithë botën e të vdekurve dhe do të alivanoset. Dërkaq, Mefistofeli do të marri në krah
dhe do ta kthej, ku do të thoni ju? Ne do të gjendemi përsëri në dhomën e ti gotike të mbushur me stiva librash, plot plura e përshishka. Po pse kemi këtë kthim në udhtimin ton? Pse Mefistofeli e ktheu pas Faustin? Edhe ai ia thot dhe me shumë të drejtë, ti u vetë prangose nga dashuria. Prandaj kemi këtë kthim. Ti harove që ne kishim shumë rrugë të gjatë për të bërë në udhtimin ton. E ndërsa Fausti është në gjumin e ti hipnotizuar nga dashuria, Mefistofeli si djallë që s'flas një herë, do të takohet me Wagnerin dhe do të shkoj pikërisht në laboratorin e ti. Wagneri është duke krijuar një qenie njërzore, një qenie organike si shto dhe vetë, të cilit i ve emrin Homo Nukli. Por, ka një dallim të madh midis qenies njerëzore, naturale dhe asaj artificiale. Dhe kjo duket në fjalët që Homo Nukli do t'i thotë Wagnerit. Babush, shtrëngo me kujdes në gji, se mos thyet qelqi. Ç'është naturale, lakmon gjësinë. Ç'është artificiale, i mjafton veç një kupë. Në krijimin e kësaj figure, Goethe-ja është frymëzuar nga studimet e profesor Wagnerit asaj kohe, i cili thoshte se ne mund të krijojmë qenie organike në mënyrë artificiale, si dhe nga filozofia idealiste e Kantit, Schellingut e tjerë. Por kjo ka të bëjë dhe me mendjen geniale të Goethe-s, e cila parashikon zhvillimet e jashtëzakonshme të shkencës, që i kemi dhe në ditët e sotme. Mefistofeli e një e përsin e kushuririt të ti Homo Nukli dhe pranon të shkoja ti mbrapa. Homo Nukli, duke qenë një qenje, pa trup, por me shpirt, ka aftësi të futet në ëndrat e Faustit. Ai merë përsipër që ti udhëheqë ata të dy në botën e mitologjisë greke. Ndërkaq, këtu ndahet rruga e ti me Wagnerin, ku i thotë, babush, ti duhet të rish në laboratorin tënë. Kështu, Homo Nukli do të vetë sakrifikohet e do të shndrohet në një meteor që do t'a udhëheqë Faustin në botën e bukurisë klasike, e bukurisë përsosmërisë. Dhe Faustin, gjithashtu, në fluturimin e ti, do t'a ndihmoj manteli magjik i Mefistofelit. Tani, do të kalojmë një përvoj tjetër në natën e Valpurgës. Skenat e saj nuk do të jenë më me shtriga në viset gjermane, por tani do të jemi me personazhe të mitologjisë antike greke. Së bashku me Faustin, i cili është në kërkim të Helenës, në kërkim të bukurisë përsosur antike, ne do të kalojmë në për disa ratë të vështirë. Këto ratë janë si ratët e ferit të Dantes, dhe në to ratë do t'i kalojmë në për tri faza. Faza më e ullët, ku janë qenjet e përbinshme të mitologjisë, aqë sa Mefistofeli do të thotë se tek përshkon këtë rreth, zjari i duket vetja kreti huaj, sfinksa pa trup, grifshor të pa cip, i quana i ata. Në fazën e mesme, do të kemi gjysmë perëndit. Këtu, nimfat, do të aftojnë Faustin në lëndinat e fresta, për t'i marë mendjen ati si dikur sirenat, për t'a hequn nga udhtimi i ti. Gjatë rrugës, Fausti dhe Mefistofeli do të ndihen tërmete, do të ndihen vulkane, do të ndihen valë të fuqishme të detit, si për të treguar se sa lëvizje të tilla kanë bërë për të ndryshuar reljevin e tokës. Pra poema e Goethe synon edhe sferën shkencore, jo vetëm sferën morale apo artistike cilën kemi trajtuar deri tani. Do të jenë sirenat ato, që do të ndjen forcën e erosit, që e ka shtyr Faustin të marrë këto udhtim. Zjarr i çuditshëm po na ndriçon valët. Kështu sundoftë erosi, që gjithçka filloi. Dhe ne e dim shumë mirë se sipas mitologjisë greke, toka u krijua
kur Eros i doli nga honi i zi i erësirës. Dhe në loj u futën katër elementet, uji, dheu, ajri dhe zjari. E shohim Elenën të kështë e rrethuar nga personazhet e miteve greke, Forkiadat, Korifejt, nga një kor trojanesh robinja, me prisen e tyre korifea. Ajo paraqites mes dilemës së përjetshme, shumë e soditur dhe shumë e përbuzur, e soditur për bukurinë e saj dhe e përbuzur, për veprimin që bëri, duke braktisur burin dhe duke shkuar pas paritit të cilin ajo e dashuroi. Sa po e takon, Fausti lutet që ajo ta bëj adhuruesin dhe mbrojtësin e saj. Koha dhe hapësira mes tyre do të zhduken, pa nuk zhduket gjithmonë koha dhe hapësira, ku flitet për një dashuri të madhe. Nga kjo fuqi dashurie do të lindë Euforioni, biri i tyre, që siç ka thënë vetë Goethe-ja në shënimet e tij, është simbol i vetë poezisë. Madje është simbol edhe i poetit Byron, i cili vdiq në Greqi. Por çdo t'i ndodhi Euforionit, a e ti i pëlqen të kapërcej nga një shkëm në tjetër, a ti i pëlqen të fluturoj. Dhe ndonë se Helena dhe Fausti janë tepër të friksuar për jetën e ti, me vërtet Euforioni do të përfundoj i rëzuar. Është pikërisht kjo vdekje e ti simbolike, e cila do të ndaj përfundimisht Helenën nga Faustin. Por çfarë ndodh në të vërtetë? Pse në të dyja rastet Fausti ndaj nga e dashura toksore, nga u dashura hynore, dhe në të dyja rastet fëmijët e tij, foshnjat e tij do të vdesin. E pra, djalli ka një synim tjetër për Faustin. Fausti ka një udhtim të madh për të bërë, dhe ky udhtim nuk mund të bëhet dyshe, apo duke qenë një bashkëshort i mirë. Ky udhtim bëhet vetëm kur je i lirë dhe një individ i pavarur. Helena do të zhduket bashkë me birin e saj, si trup, dhe do t'i lëshoj në dorë rrobat e saj Faustit. Këto rroba do të shndrohen në re, dhe Fausti do të gjendet lartë, shumë lartë, aty, ke faza, ku nuk është më Zoti, po është mendja e pasosur njerëzore. Ndërkaq, Mefistofeli ka përdorur çizmet e tij 7 milje të gjata. Hiperbol kjo e folklorit gjerman dhe takohet me Faustin në lartësinë e maleve. Menjëherë e ndiejm që jemi në Gjermani, edhe për arsyen, sepse edhe vargu ndryshon nga vargu i poemave epike në vargun me rim të folklorit gjerman. Në dialogun me Mefistofelin, tanim Fausti e ka përcen shumë let ironin e ti, kura i thot, kërkon lavdi, e mora vesh, të pas kanë pjell heroinat. Fausti do t'i përgjigjet me një argument të fuqishëm, kërkoj pushtet mbi zotërim. Vepra ka vler, jo lavdia. E pra, tashmë a i do t'a paraqesi shumë qartë planin e ti. Dalga Buçet vërshon nga mira skaje, vetë shterp, vjen të ndi shterpësin. Më zemëron shpërdorja pa qëllim, e forcës e elementeve të papërmbajtur, një pun do bëj që askush se ka guxuar. Këtë fuqi unë kam për ta frenuar, dhe është e mundur, sa do të sulmoj, do t'i rëmbej detit sa më shumë tokë, detyrën e kam matur çap më çap, ja çlakmoj unë, tash ti më ndihmon. Por, a mund t'i kërkohet djallit ta ndihmoj për të arritur pikërisht atë të cilën djalli do t'ja pengoj njeriu? Ndërkaq, në perandori po zhvillohen ngjarje të tjera. Perandori dhe vetë gjithë perandoria është në rrugullisje e sipër, sepse ai kishte bërë pakt me djallin dhe në një moment kaq delikat
Përfaj susi I kishës, arkipeshkvi, do t'i vendosi ati dy rrugë, ose do mbetet një mëkatar I përjetshëm që do digjet në ferë, ose ai të gjithë që ka mbetur nga perandoria, me administrat, me thesar, me toka, me gjithka, duhet që t'ja falë të kishës. I vetmi trual që mbetet jashtë, është truali që Perandori I ka falur Faustit dhe këtë trua ndodhet në bustë të detit. Por Mefistofeli ka shpres se do t'a josh Faustin me pasuri. Fausti ka nevoj të ndërtoj në ato tokë. Dhe në momentin, kur ai është duke zbrazur një mal nga ania, ku çmimi ishte 3-4 fishuar, ai do t'i thot ati. Lufta, tregtia, kusaria nuk ndajen dot këto të trija. Fausti e ka kuptuar se gjithçka që ka fituar deri në atë momentin, e ka fituar me mashtrime dhe me nxitjen e djallit. Ndaj, nga kthetrat e Mefistofelit, ai do të bjerë në kthetrat e brengës, në kthetrat e dëshpërimit. Por në një moment, kur brenga e verbon, te Fausti do të kumboj një kushtrim. Jo për vdekjen, por për jetën. Qohu një shtratit robur, që të gjithë, planin që kam menduar të aplëconi, parokni, vegla, shata e lopata, që kam mravizuar shpejt të përfundoni. Fausti nuk do të vdes në shtrat, por në luft e sipër, në mundim e sipër, duke I paraqitur botës, planin e vetë madhështor, atë, të vendosjes e natyrës në shërbim të njerëzimit. Në gojën e personazhit të tij, që është në fund të jetës, gëtja do të thotë një gjë madhështore. Ja përfundimi I mbram I urtësisë, vetëm ai meriton lirinë e jetën që rre ditë për ditë ti fitoj. Është shumë I dëmshëm momenti kur Mefistofeli do t'a ironizoj Faustin, I cili mendon se ata që janë duke ardhur drejt tij janë punëtorët që do të ndërtojnë, dhe Mefistofeli do t'i thotë, nuk flitet për ndërtim, por për varim. Ky është fundi tragjik I personazhit tonë. E pra, janë dy skaje mendimesh të kundërta në mendjen njerëzore. Nga njëra anë, mendojmë, e pse erdhëm në këtë botë, kur do të vdesim? Erdhëm nga hiçi e do të shkojmë në hiç. Por nga ana tjetër, ka njerëz që mendojnë, e dua jetën, do ta jetoj deri minutën e fundit, dhe do të lej gjumët e mia, veprën time, që t'i shërbej të tjerëve që do të vinë pas. Ky është kuptimi I jetës, dhe kalojmë nga hiçi në përjetësi. Fausti ndoqi rrugën e dytë. Ndaj, në këtë rrash simbolik, ai deli fituar, Zoti fitoi bastin mbi djallin dhe dërgon ëngjët e tij për ta marrë pjesën e pavdekshme të Faustit dhe për ta bashkuar përjetësisht me Margaritën. Nga ana e saj, dhe ajo ishte e falur, dhe ajo shkoi në parajs, sepse e kreu dënimin e saj kur ishte në tokë. Nga ana tjetër, Mefistofeli, pavarësisht se mbeti duar bosh, do të thotë se kam besim sërish në sojin dhe veten time. Kjo tregon se djalli do vërtitet për herë rreth nesh. Goteja e mbyll poemën, jo me një predikim fetar, por me një mesazh filozofik kur thotë: e amëshueshmja qiellore na ngjit vazhdimisht lart e më lart, ku qëllimi I pafundëm gjen plotësi. Le ta jetojmë pra jetën, duke procuar çdo ditë mozaikun e kuptimit të saj. Këtu I vjen fundi udhëtimit ton, me shpresën dhe me dëshirën për t'u rikthyer përsëri në mikrokozmosin dhe makrokozmosin këtë janë, sepse kanë mbetur plot mistere të tjera për të zbuluar.